Një vendim i gjykatës arbitrazhit i cili detyron shtetin shqiptar të paguajë kompanive Kopri dhe Aktor 44 milion dollar në formë dëmshpërblimi nga aparatet taksapaguesve ka rikthyer debatet dhe polemikat rreth skandalit të ndërtimit të autostradës Tiranë-Elbasan. Partia Demokratike akuzon qeverinë si përgjegjëse për humbjen e gjyqit, ndërsa qeveria aktuale identifikon si përgjegjëse qeverinë e Partisë Demokratike që nënshkroi kontratën fillestare me Kopri dhe Aktor për ndërtimin e autostradës në vitin 2012 dhe sidomos zyrtarët e Televizisë Socialiste për Integrim në krye të Ministrisë së Transporteve dhe Autoritetit Rrugor Shqiptar në periudhën 2013-2017, të cilët hynë në bisedime dhe ndryshuan kontratën me kompanitë në dëm të buxhetit të shtetit. Por si që ndron e vërteta e skandalit të autostradës Tiranë-Elbasan që ka prodhuar së fundmi edhe faturën prej 44 milion dollarësh. Në 13 shkurt të vitit 2012, Drejtoria e Përgjithshme e Rrugëve me nëkrye Andi Tomën e Partisë Demokratike nënshkroi kontratën me kompanitë Kopri Aktor për ndërtimin e autostradës me kosto totale 293 milion dollar. Projekti, siç rezultoi më pas, ishte me defekte serioze, ndryshoi her pas here, nuk kishte monitorim, transparencë dhe përgjegjësi. Kontrata ndryshoi 12 herë dhe kostoja u rrit nga 293 milion dollar në 450 milion dollar, duke përfshirë specifikime teknike, zgjatje afatesh, ndryshim vlere dhe ndryshim të kushteve të përgjithshme. Në vitin 2012, qeveria Berisha u vuri kusht kompanive që punimet të përfundonin para zgjedhjeve të 2013-s me qëllim për ta përdorur investimin në fushat. Në 24 prill të 2012-s, Sali Berisha, në atë kohë kryeministër, inauguroi nisjen e punimeve dhe deklaroi bashkimin e Tiranës me Elbasanin për para zgjedhjeve të 2013-s. Ndërtimi i rrugës u kthye në kryefjalë të retorikës dhe fjalimeve të Berishës që nga prilli 2012-s deri në qershor të 2013-s, kur do të niste edhe zbulimi njërit prej abuzimeve dhe mashtrimeve qeveritare më të mëdha të pluralizmit shqiptar. Në 10 korrik të 2012-s, Berisha shëmbi murin e tunelit të Krabos duke u mburrur me avancimin e punimeve 6 muaj para fatit të paracaktuar, ndërsa tha: "Zotohem se në gjysmën e parë të 2013-s, Tirana dhe Elbasani do të bashkohen." Në 16 qershor të 2013-s, pra disa ditë para zgjedhjeve parlamentare, Sali Berisha ka inauguruar hapjen e tunelit të Krabës, ndërsa tha: "Urime më vllazërore për këtë ditë, e cila do të mbetet në memorien tonë si një ditë e krenarisë sonë individuale, e krenarisë kombëtare, sepse ne sot më 16 qershor të vitit 2013 realizojmë një ëndër tonën, një ëndër të gjeneratave." Lulzim Basha, në atë kohë kryetari i Bashkisë së Tiranës, u shpreh. Kur Sali Berisha thot do ta bëjmë rrugën, tunelin, rruga dhe tuneli bëhet. Ne sot jemi në një mrekulli mahnitëse të infrastrukturës. Deri në momentin e inaugurimit të tunelit, Ministria Përgjegjëse drejtohej nga Sokolloldashi, ndërsa Autoriteti Rrugor Shqiptar nga Andi Toma i arrestuar më pas, si dhe me një histori tjetër abuzimi, atë të rrugës Durrës-Kukës, për të cilën u mori pandehur bashkë me Lulzim Bashën. Autostrada Tiranë-Elbasan nisi në 2012 e planifikuar për të kryer për 16 muaj, por përfundoi në vitin 2019. Pas inaugurimit nga ana e Berishës në qershor të 2013-s, kompania kërkoi kushtes deri në dhjetor të 2015-s për të përfunduar punimet, ndërsa sipas vlerësimit të supervizorit, data e përfundimit të projektit ishte 30 shtatori 2016. Çorba me autostradën konstatohet tashmë nga një raport i kontrollit të lartë të shtetit i datës 7 shtator 2016. Në këto rrethana u zhvillua një takim mes donatorit Bankës Islamike për Zhvillim, supervizorit, Ministrisë së Financave dhe Ministrisë së Transportit e Infrastrukturës, ku u vendos që 85% e punimeve të përfundojnë deri në muajin dhjetor 2016 dhe pjesa tjetër deri në muajin mars 2017. Në krye të ARSH-s tashmë ishte përfaqësuesi i LSI-s Dashamir Xhika, ndërsa ministri i transporteve ishte Edmond Haxhinasto, i cili e mbajti këtë detyrë deri në 7 shtator 2016. Sipas KLSH-s, projekti origjinal i autostradës rezultoi me mangësi, ku si pasoi u kërkua miratimi i shumë ndryshimeve, duke rritur koston e rrugës në të gjithë segmentet. Çuditërisht, sipas KLSH, edhe projekti i dytë për të korrigjuar të parin kishte mangësi serioze. Ndryshimet e projektit origjinal kanë rritur koston e projektit për zbatimin e punimeve, por edhe të shërbimeve konsulente. Përfshirja e zërave të rinë në zbatimin e punimeve dhe ndryshimet në projekt ndikojnë negativisht në zgjatjen e afatit përfundimtar të punimeve. Deri në shtator të 2016-s, vlera e kontratës për segmentin e parë nga Sauku tek tuneli u rrit me 26 milion dollar. Një zinxhir kostosh të tjera nisën të parashikoheshin nga dy kompanitë në bashkëpunim me ARSH, duke përfshirë ndërhyrjet në mullet, rreshtjet në IB, lëvizjet e shtyllave të tensionit të lartë në mullet e tjerë. Ndryshohet projekti, rritet kostoja dhe punimet nuk i kontrollon më askush. Nga administrimi i dokumentacionit, KLSH ka konstatuar se nuk bëheshin më kontrollet e nevojshme, teste dhe matje të punimeve të paraqitura nga dy kompanitë si të realizuara. Gjithashtu, dherat janë hedhur në mënyrë të paligjshme,
si dhe nuk po mbilleshin pemët për zonën e shpëllzuar. Gjithashtu janë certifikuar si përfaqe të asfaltuara më shumë se sa në realitet. Një zinxhir abuzimesh të tjera janë konstatuar me uljen e standardeve të punimeve, që të gjitha të mbuluara me para nga dega e financës pran ARSH, me në krye drejtorin Dashamir Xhika të LSI-s. 1.6 milion dollar kosto e veprimeve aventureske dhe kompanive. Kopri Aktor ka realizuar disa punime në kodrën e Mulletit, sipas projektit të ndryshuar nga vetë punonjësit nëpërmjet vlerësimit inxhinierik. Për këto punime, kompanitë kanë marrë edhe 1.6 milion. Sipas KRSH-s, dy kompani duhet të kthenin parat, pasi punimet i kanë bërë në mënyrë të paligjshme, ndërhyrjet kanë rezultuar defektoze dhe me rrezik shëmbje të skarpatave për shkak të pjerësisë së madhe, për rrjedhoi duhet të ribëheshin edhe një herë punimet. Edmond Haxhinasto me urdhrin numër 110 datë 3/8/2015 ka ngritur një bord drejtuesish, duke pranuar një tjetër ndryshim të projektit nga dy kompanitë, e cila konsiston në një gjeometri të re të gjatësisë së mulletit, duke aplikuar pjerësi më të buta për skarpatat. Këshilli teknik i ARSH-s me nëkrye Dashamir Xhikën ka vendosur më 23 shkurt 2016 miratimin e ndryshimit me koston 9.7 milion dollar. Nga ana e supervizorit dhe njësisë së menaxhimit të projektit, është miratuar edhe ndryshimi i projektit për rëshqitjen e IBS me vlerë 8.606.189.4 dollar. Në shtator të 2016-ës largohet Edmond Haxhinasto dhe në vend të tij emërohet Sokol Dervishi, ndërsa Dashamir Xhika, drejtori që u mor në mbrojtje nga Monika Kryemadhi, vijonte drejtimin e ARSH-s. Në mars të 2017-ës, Dervishi dhe Xhika vënë në lëvizje qeverinë për të miratuar përmes kuvendit një fond shtesë prej 35 milion dollarësh, shumë e cila do të përdorej për stabilizimin e 5 segmenteve të vogla, ku kishte shëmbje nga Lundra deri në hyrje të tunelit. Deputetët e Partisë Socialiste e kundërshtuan propozimin, por megjithatë miratuan një muaj më pas marrveshjen me Bankën Islamike për zhvillim për të garantuar fondin. Nevoja për financim shtesë ka ardhur si rezultati problematikave të shumta që janë hasur gjatë zbatimit të këtij projekti, thuhet në relacionin e miratuar. Pasardhjes së Damian Gjiknurit në krye të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, ministria ka bërë edhe një auditim ku ka konstatuar 53 milion euro dëm ekonomik. Në bazë të këtij auditi u arrestua Dashamir Xhika, i cili më pas arriti të lirohej me vendime gjykatash, ndërsa sot ka nisur fushatën për lëvizjen socialiste për integrim. Kompanitë kanë ngritur dy pretendime në arbitrazh. Në 17 maj 2015 kanë ngritur pretendime për kosto shtesë të krijuara gjatë punimeve në segmentin nga tuneli në Elbasan. Në 11 dhjetor 2015 kanë ngritur pretendimin për kosto të tjera shtesë të shkaktuara gjatë punimeve në segmentin e parë. Kompanitë kërkuan nga shteti shqiptar 44 milion dollar si dëm të shkaktuar nga ARSH. Këto pretendime janë përtej të gjitha amendimeve të paligjshme të kontratës, pranimit të kostove shtesë dhe ndryshimit të projektit. Në korrik të 2017-s, ARSH me nëkrye Dashamir Xhikën e LSI firmosi dy amendime në kontratë me kompanitë që lejonin gjykimin e mosmarrveshjes me anë të një bordi të posaçëm që u ngrit posaçërisht. Drejtori njësisë së projektit Tiranë-Elbasan, Alben Salite, dhe ARSH Dashamir Xhika nuk ndërmorën asnjë hap për mbrojtjen e interesave të shtetit në këto dy procese dhe nuk përfshin as avokaturën e shtetit si institucion i krijuar me ligj për mbrojtjen e interesave të shtetit. Qeveria shqiptare dërgoi dy ekspertë, të cilët konsideruan si të paligjshme veprimet e ARSH-s, por këto pretendime u hodhën poshtë nga arbitrazhi. Ndërkaq në shtator të 2018-s, qeveria ka dërguar për miratim një marrëveshje huaje me fondin OPEC për zhvillimin ndërkombëtar në shumën prej 16 milion dollarësh për disa riparime emergjente në autostradës Tiranë-Elbasan. Riparimet ishin jashtë kontratës me kompanitë Kopri dhe Aktor. Dy kompanitë kishin krijuar një borxh prej 40 milion dollarësh tek palët e treta në Shqipëri, ndërsa nisën të dilin urdhra për mbarimi për bllokim llogarish, situatë e cila duket se përshpejtoi largimin e tyre.